Rezultati revolucionit të portokalt dhe të patriotismit të grueskit nga 1.900 projekte të realizuara për tre vjetë qiet për mes tjindra dhe mira njerëzve të shpërngullur, kryesisht të rin nga Macedonia dhe 25.000 pasaporte e bulgare për qytetarët e Macedonis. Në qdo projekte realizuar janë shpërngullur nga 100.000 qytetarë nga Macedonia, ndërsa 25.000 për e tyre kanë marë pasaport bulgare, reagoj sot partia e re social-demokrate. Pasqyra për Macedoni reformuar nga patrioti grueski qiet për mes në vendin e parë për mizerin e Europë, vendin e parë për farë fëri dhe papunësi më së paku investimet të huaja në Balkan, më shumë të ndere të dyshimta dhe transakcione për manipulues me përmaza potrore dhe të dënuar, as një fjalë për vërejtjet e State Departamentit Amerikan të shtetit për lirin e shprejkjes, liris së shtypit për varsin e gjyqit të burgosrit politik dhe të drejta të lirit të njeriut. Grueski me të atrin ashtë të quajtë rullogari dhenje dhe njëherë shkeli kodin zgjedhor e marginalizoi pjesmarin e b Kuskit.